Liderët do takohen të martën, VMRO dhe PMN është e gatshme për takim në të cilin do diskutohet mbi propozim ligjin për prokurorin publike, zgjedhjet e parakoshme dhe pika tjera. Nga partia Ristian Mickoski ton se presin bisedime për të gjitha çështjet e hapura. Jemi të informuar se do të mbahet takim liderësh të martën që vjen. Më shumë detaje nuk kam, por shpresoj se në takim do të bisedojnë çështjet e hapura, si ardhmja e prokurorisë publike dhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare, teksoi Igor Nikolov, antar i Komitetit Ekzekutiv VMRO-DPMNE. Socialdemokratët sot nuk bën të ditur agjendën e takimit të liderëve. Kryeministri Zoran Zaev ditë më parë deklaroi se pret vlerësimin e grupeve të punës nëse takimi i liderëve është i nevojshëm, apo dallimet mbi prokurorinë publike dhe fatin e speciales do të tejkalohen në negociata. Zaev nuk bëri të ditur nëse në takimin e njëjtë do diskutohet edhe për pika tjera si zgjedhjet e parakohshme parlamentare, regjistrimi i popullsisë dhe ndryshimet në kodin zgjedhor. Liderët e partive të tjera politike nuk janë njoftuar për takimin. Nga BD-ja, Ali Ahmeti thonë se deri në këto momente nuk janë ftuar nga kryeministri Zaev. Kryetari i kuvendit i Maqedonisë së Veriut Tala Xhaferi tha se partia 4 që do të vendosë mbi shkarkimin e prokurores Katice Eneva është aleanca për shqiptarët. Duke shpjeguar rregulloren e kuvendit për thirrje të seancës për shkarkimin e Enevës, thotë se ende nuk e ka pëlqimin e 4 partive për konvokimin e seancës, por nuk beson se do të ketë problem për këtë. Si pas parimeve bazë mbi të cilët edhe është themeluar Prokuroria Speciale gjatë bisedimeve të marveshjes së përgjinos, mbi konceptin e përfaqësimit adekuat në kontekst politik dhe etnik, rezulton që në këtë moment, kur vendoset për shkarkimin e prokurores, partia 4 të dhe si e tillë të jetë aleanca për shqiptarët, për faktin se ka numrin e njëjtë të deputetve edhe me dy parti tjera që janë në parlament, pra me Alternativën dhe Partinë Socialiste të Maqedonisë, deklaroi Tala Xhaferi.